Rryma. Për fundi. Ka qenë i pi. Shyqyr sot në shesh të Prishtinës, e, za, e takum një drenicak. Je bash i Drenicës? Bash i Drenicës. Okej, jeton në Prishtinë, apo? Po. Okej, çka ka thonë uh, Drenicaku kur ka shku për herë të parë rryma? A din? U bo ditë. U bo ditë? Po edhe ditë ish bo. Po, po, çka ka thonë? Ka thonë... Ja s'di. Krye plaku fshatit, çka ka thonë? Krye plaku Kur i ka fshatit? Pa, po, kur i ka pa të vnu... Ti bash të vend Drenicës je? I Drenasit, komunës Drenasit. Po, bash i gjatë. Ja, sa të... He, e di çka ka thonë? Hajde. O djem, ka të thërni nalt, se gjonja hin për fundi. A ke fani? Shumë e fort. A e kuptove? Jo. Prishtinës je. Na jena prej Kosova Infos edhe pyetja jonë sot është kjo. Çka ka thonë Drenicaku kur ka shku rryma për herë të parë? Çka ka mujt me thonë? Kënë në shkjet. Je- Me drita. Ja. Jo në këtë rast. Kish pasë ma vënë, po. O, ka thonë? djali tha ma herët tha u kall dynjaja. Do me thonë se ju ka ardhë drita aty me ka thonë u kall dynjaja. Po jo në këtë rast, çka ka mujtë me thonë edhe pak? I kam vnu banderat edhe krye, krye plaku fshatit, çka ka mujtë me thonë, që po ta nimoj pak. I kam vnu bandera. Po. Edhe ti vnu telat, krye plaku i fshatit ka shku edhe i ka thonë një fjalë, po çka ka thonë? Hajt. Mm. Meno. Ti mju, une... Mm. Ja, s'po di. A, A e di çka ka thonë? Hajt. O djem, këtë të thërni nalë se gjoja i përfuni. Edhe pyetja jonë sot është kjo. Nga jeni? Nga Fushë Kosova. Fushë Kosova. Uh, çka ka thonë Drenicaki kur ka shku për herë të parë rryma? Dhe një herë a ka mundësi? Drenicë, kur ka shku rryma për herë të parë, çka ka thonë Drenica? Krye, fsha, krye plaku i fshatit, çka ka mujtë? Jo, nuk e di. Menu e pak. Ka thonë diçka, po çka? Edhe ka thonë diçka shumë E interesant. panum lirin? Jo, jo, jo. jo. Se Jo. do të kena poster. Nuk e di. Sa e fort ke që Kur se pas tani Unë e kum qitë pak më ndryshe Ka thonë O djema, kë t'i vënoni telat nalë se gjaja hin për funi Faleminderit, kënaqësi. Të o zemrën, të rritë zoti Kosova Infos dhe pyetja jonë e jonë e sotit është kjo. Kur kanë shku uh, për herë të parë rryma në Drenicë, Po. çka ka thonë pla krye plaku i fshatit kur i kanë vënë telat për bandera? Jo, në di një tjetër për Drenicë. Hajt, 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 kallzona, kallzona. ha, ha. Telefoni i parë kur u dol në në Kosovë, e kishin marrë dha baba e djali, i kishin lidhë tha kanxerat e ushqimit. Po. Që në kundë gollosh, jam kanë lidhë i konop, tha e vëj ke babës, o baba i heq, o bab, tha qifsha në unën. Pip! Nuse am knaqe që na kalli. e, qa ka thonë Drenicaki kur ka shku për herë të parë rryma, a do më tregu? Nuk e di. Ka thonë, o djem, ka t'i vënoni telat aty nalt, se e thorni aty nalt, se gjaja hin për fundi. A e ke ditë ai nuse se për ti. Korrekt. e, e fort kjo. E fort shumë. E, ju rujt zoti. Faleminderit. Faleminderit shumë. Uh, çka ka thonë Drenicaku kur ka shku rryma për herë të parë? Ai krye plaku, çka ka mujt me thonë? Dikush tha u kall dynjaja, dikush tha ke u bë ditë s'po s'po bëhet më terr. Po po, po çka ka thonë? Mos ka qenë i pi. Mos ka. Mos ka. Ja, ja, Mirë. Surprizën ajo e pas ka bash mirë. Mos Po, po. ka qenë. Surprizë! Qyshe dhe njerë. Qirave, a çka da? Shko për qira. Hajde ko, hajde. Qysh ka thonë? Hajde zoj, hajde, hajde. Mos kanë qenë tu jetu ende me qira, tha. Jo, jo, jo. Shpëtum pi Po, qira. Po, po. Çka ka thonë? Çka ka, e di çka ka thonë? Ka thonë, o Hajde, djem, helikopter. ko të thërni nalë se loptin për fundi. Qirja. Jeni nga Drenica? Jo, Nga jeni? jo nga afër Gjilanit. Okej, do me thonë je këtë pjesën tjetër. Kur ka shku rryma për herë të parë në Drenicë, çka kanë thonë? Qysh? Kur ka shku rryma për herë të parë në Drenicë, çka kanë mujt me thonë Drenicat? Ai krye plaku i fshatit, çka ka mujt me thonë? Nuk e di. për- Menu e pak se unë po të nimoj. Nuk e di, nuk e di. A di çka ka thonë? O djem, ka të thorni nalt, ti vnu telat ata, se gjoja hin për fundi. e, faleminderit. Mama. Unë e këtoj, Gjermania o fama, nuk ka si për para, Gjermania o fama. Po në Gjermani je, po këto marum. Nga, pyetja jonë sot i është kjo. Zot bëne. Nga, pyetja jonë sot i është, çka ka thonë Drenicako kur ka shku rryma për herë të parë? Kish pas kësi që ashtu po Që, e ka luë shumë të qëto, Gjermania. Shutën e kish lujt po. Je. Çka ka thonë? E, që ka thonë, ka luë Gjermania, ma mirë shkote. Gjermania. Se, që të Kjo pas ka po kryet Gjermani pre. që ti ku jetu e. Ti jetu. Was wollen Sie hen? E, gut. Gut. Ja. Ti tham çka dëshiron, ki po thatë mi një. Va, va, zupa. Ah, zupa. Shko zupa moj. Shënë. Zupa. Sup kina u më shumë. Ah, supa! Prit, çka ka thonë Drenicaku kur ka shku rryma për herë të parë? Ka thonë Drenicoku, ka thonë rryma e shtrejt. Ja, e shtrejt, po po, halo, pa jorë fagesa. Po, po, A begesa. çka ka thonë? O, djem, këtë e thërni nalë të gjoja hin për fundi. Hajde, Gjermania, o fa!